Me ato ja ka dhonë gjyqi Albulenës. Bravo. Nuk është pak. Adem Jasharit. Pra, po këta shokët e tu nuk të kanë kursy në luftë. Domethonë, a di çka është? Je me mu, Je i mirë. Je i mirë, s'je me mu, je i keq. Je shok tavolina zgjedh. Edhe Albulena duhet me kanë motër me deklarata mos se nuk është opozitë. Pra, po dhe unë e kuptoj që është Për shembull, dal, dalshin bojshin protestë Dardan, jo. edhe ministra drejtësisë dal ke mojke protestë edhe gjujke drejtësi ministrinë me gurë. A ja, ministra është vetë? Ja, ja, kësi rasti, kësi, ja, je, je, je të, të, të shku të thonit pa vërtet, më falë. Jo, po, nuk unë e kom po me sytë me burrë. Ata ka, qëre, kanë dalë me gratë, për shembull, dhe kanë gjujtë drejtim drejt ministrisë. Sistemi, jo, jo, Albulena i ka bashkangjitë, më falë, ministra drejtësisë edhe plot zyrtarë kanë bashkangjitë protestës për... Po që rasti tjetër, më falë, a bën një rast tjetër, po. për mostrat e Astrit Deharit që u zhdukën. Kush mendon se duhet me mojtë përgjegjësinë. A është a duhet me dhënë dorëheqje për shembull ose prokurori ose ministra e drejtësisë ose kush duhet me dhënë përgjegjësi? Institucioni më i lartë moral i një njeri është dorëheqja. Po. Kush duhet me dhënë në këtë rast? Unë po tash në secili që është në atë hallkën e përgjegjësisë, siç dosh me dhënë me dhënë dorëheqje. Është një rast shumë i ndishëm për cilën ne me secili presim me u zbardh ai rast se është një një tronditje e madhe Malosi zgjidh. A duhet me fillu prej hierarkisë, do me thonë, prej ministris e të poshtë me dhonë përgjegjësi? Po, aty tash, a di që janë shumë gjana. Hmm. është sikur që të përdorim na atë fjalën popullore di luga shaka vekshi. Pra ti nuk, kur nuk je mrena institucionit, me pa se çfarë hapa, po, na, nashta na derisa sot po flasim kështu, atje dikush jep dorëheqje. Unë që po du me thonë, është që e, absolutisht, Standardi i Lëvizjes Vetëvendosje, i Qeverisë Vetëvendosje duhet me kon dorëheqja. Edhe në rastin e trishtë që na ka trazu të gjithëve ky që ndodhi në oborrin e QKUK-së, edhe rasti i mostrave, i provave të Astrit Deharit, edhe pse unë Pa e pandeh veten që goxha mirë e njoh edhe ndoshta nuk e jap dorën shumë kujt në fushën e kriminalistikës, kriminologjisë dhe studimeve Tash kena me dalë edhe aty, po. Po du me thonë që edhe pse këto prova, ë kjo nuk po i thot opinionit, edhe nëse këto kjo është krim që ka ndodhur, më po. më më vjedh provat në një institut që duhet me mbrojt. Nëse ai nëse ti në, nuk mbron shteti, pra sikur ndodhi rastin me mm. me këtë ndjerën Magashi që u vra, realisht është e trishtë kisha me thanë, po a, a, kjo është shembulli ma tipik, mu le të më shajnë se të gjithë, është shembulli ma tipik që ka vra shteti. Shteti të vret. Se shteti kur nuk siguron, ai të vret. Po, është. Pra dhe, Pajtorna. Edhe te provat. Po edhe këto prova, për opinionin tem, për atë sa kam informata të rastit, nuk e zbehin me gjithë të vërtetën e rastit dhe Jo, nuk e fshihin. Po, duhet me dhonë dikush përgjegjësi. Mirë, po është, ne, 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 qyre, këtë situatën mas lufte ndërtum kështu, u vjedh, u vjedh ari atëherë dhe dhoma dëshmive në, në polici, nuk dha atëherë askush dorëheqje, nuk kemi hala asnjë kallëzim penal. Ndodhi rasti prap i vjedhjes tarit, po. atje janë marrë disa njerëz të, po.